Ti nuk di të shesësh high ticket dhe përpasoj ti e paguan stafin pak. Ti nuk di që produktin tënd ta paketosh në një lloj forme që të jetë më me vlerë për klientin, ti shtosh më shumë vlerë klientit dhe për rrjedhoj ti afrohesh më shumë me gjërat që janë low cost, që janë gjëra të shpejta, të lira dhe në qoftë se ti çarxhon klientin lirë, stafin e paguan lirë, nuk merr staf të kualifikuar, sepse buxheti jot nuk ta përmban dot që të marrësh një staf të kualifikuar, dhe mbi të gjitha, ti detyrohesh që të bësh një jetë shumë të vështirë, duke ju shërbyer shumë njerëzve, 8 miliard banorë ti shërben, edhe thua, sa të kap sa më shumë klient. Ti mendon që po punon në lojën e volumit, të shesh sa më shumë, të bëj sa më shumë shitje, të bëj sa më shumë klient, dhe nuk mendon që biznesi është margin game. Edhe për margin game është pjesa e sa fiton. Në qoftë se ti jeni një biznes ku nuk ke një produkt high ticket, që të jetë një produkt i cili të japë vërtet vlerë për klientin tënd, edhe që të jetë goxha fitimprurës për klientin tënd, jo për ty, atëherë ti nuk mund përballosh dot staf të kualifikuar apo me një drejtor të mirë. Edhe çfarë bën ti, detyrohesh që ti bësh vetë gjitha. Bën edhe ekonomistin, bën edhe shitësin, bën edhe atë furnitorin që blen produktin dhe i bën gjitha, i bën all in one. Por kjo nuk është një mënyrë shumë e mirë për të bërë biznes. Përkundrazi, kjo është një mënyrë e gabuar për të bërë biznes. Përgjithsisht njerëzit mendojnë që thënë, "Eri, unë tek biznesi im nuk kam luksin të krijoj një strukturë apo të marr një menaxher të mirë apo një drejtor të mirë apo një financiar të mirë, në mënyrë që të më heqin mua këto punët e padobishme, punët low ticket, punët që nuk t'japin fitim." Ti po mendon gabuar, sepse ti mendon që unë tani këtu ku jam, nuk po kam mundësi që të marë diçka, një staf të kualifikuar, pra të investoj në këtë pjesë. Kur të bëhem unë biznes me 6 shifra, atëherë do t'i marë. Kur të bëhem unë biznes me 7 shifra, atëherë do t'i marë. No, është komplet e kundërta. Ti duhet tani të veprosh si kur jemi 6 shifra, në mënyrë që të shkosh në 6 shifra. Pse? Është fare e thjeshtë. Marim rastin e palestrës. Ti do të bësh muskuj barku, okay? Do i trup këshu, me muskuj barku, me muskuj, me kra. Kur shkon ti në palestër? Shkon kur i ke bërë këto muskujt, edhe shkon, fillon, bën palestrën, bën abonimin? No, ti, këtu ku i e në këtë pozicion puni që i e, ti futesh në palestër, nuk i ke mundësit, por e gjen mundësin, se si gjen kohën, gjen financat, i gjen tjerat, dhe punon që ti të kesh muskuj barku dhe të kesh trupin që ti dëshiron. E njëta gjë funksionon edhe me biznesin. Qëse ti tani në këtë pozicion që je, biznesi që je, ti nuk ke financat mjaftueshme ose nuk ke kosto për ta përballuar, do të thotë që ti po mendon nga poshtë, nuk po mendon nga pika ku ti ndodhesh. Në momentin nga pika ku do të arrish, në momentin që ti do marrësh vendimet nga kjo pika që je këtu aktualisht, këto vendime nuk të çojnë lart, ose do kesh një sforcim ose një rritje të vogël ose do të kesh një strapacim, lodhje dhe ti nuk fiton shpejtësi. Ama si mund të fitosh shpejtësi? Ti fiton shpejtësi duke i marrë vendimet nga lart. Në qoftë se unë do kishe një biznes, le të themi unë jam tash i 5 shifra dhe dua të shkoj në 6 shifra, kur flasim për 5 shifra, 6 shifra, e kuptoni se çfarë po flas. Okej. Ti mendon që unë do shkoj në 6 shifra dhe vendimet i marr nga këtu. Edhe krijon një strukturë, edhe krijon gjithmonë mendo diçka, mos i bëj gjërat vetë. Pse mos i bësh vetë? Sepse kur ti i bën gjërat vetë, i bën gabim edhe ka më shumë kosto për ty. Konsultohu me dikë që është në fushës, mund të marrësh një ekspert, mund të marrësh një konsulent biznesi, mund të marrësh mua, mund të marrësh dikë tjetër, por merri vendimet sikur ti je një biznes 6 shifra, vendos strukturën sikur je biznes 6 shifra dhe çdo gjë do të eci shumë më shpejt. Nuk i di nëse e mban mend atë shprehjen që skuadra që të bëri 5 shifra biznes nuk mund të bëjë dot 6 shifra. Pse? Sepse ajo ka limitin, nuk ecën dot më tepër. Ama nëse do 6 shifra, do marrësh një ekip me 6 shifra. Kur shkosh me 7 shifra, akoma më shumë. Ty të duhet një mendësi e re dhe të duhet një gjë nga jashtë, të duhet një person i cili është nga jashtë të të japi ty mundësi që të zhvilloj mendjen edhe të orientoj fokusin. Shi që më dodhim i biznes?
Kishte një produkt shumë të mirë, kishte produkt i jashtëzakonshëm, ishte fantastik. Fakti që ai nuk dinte të shiste high ticket, ai nuk arrinte dot ta paketonte produktin mirë. Ai bënte një biznes shumë të sforcuar, shumë të lodhshëm, strapacus për stafin, për vete dhe për klientët. Pse? Sepse, shiko, kur flas për high ticket, nuk flas çmimet me fluska, gjëra që janë çmime që nuk ekzistojnë, çmime koti. Për shembull, ti ke një produkt që është 100 euro, edhe këtë që ke 100 euro bëje 1000 euro ose bëje 500 euro. No, nuk po flas për këtë se kjo nuk ka logjik. Nëse je interesuar, kliko më poshtë dhe unë mund të të sqaroj më tepër për këtë. Unë po flas për një lloj mënyre tjetër paketimi produkti ose tjetër mendësie se si ti i shërben klientit, se si ti e ndihmon klientin dhe se si ti i shton vlerë klientit. Dhe kur flas për klientin tënd dhe për klientin tim. Unë bëj të njëjtin model. Unë nuk mund t'i shërbej dot 8 milion banorëve, 8 miliard banorëve, nuk i shërbej dot. Unë kam një segment shumë të ngushtë klientësh dhe them vetëm kaq mund t'i shërbej sepse unë dua që ti të kesh rezultate të jashtëzakonshme. Kur ti punon me mua, nga 5 shifrat mund të shkosh 6 shifra, siç disa nga bizneset kanë kaluar apo kanë pasur me 40-50% rritje brenda 3 muajve. Unë nuk po them këtë gjë. Unë po them që vlera që ti do shtosh klientit siç unë ju ashtoj klientëve të mi, ti mund t'i ashtosh klientëve të tu në këtë lloj forme, që të krijosh një produkt, por nuk e bën dot vet, kërkon ndihmë, por ky biznesi që kishte këtë produktin kaq të mirë, kaq të kërkuar për tregun, njerëzit kishte vetëm nga mungesa e paketimit dhe mënyrës se si ky ja ofronte klientit, kjo e prishte komplet. Klientët sforcoheshin shumë që të blinin produktin, sepse struktura organizative nuk ishte e fokusuar drejt shitjes, drejt klientit, si t'ia bësh klientit më mirë. Ishte gjë e vështirë. Për stafin ishte shumë strapacuse. Stafi punonte nga 12, nga 15 orë, edhe kështu duke u vrarë, duke u pre, sepse i mungonte optimizimi i proceseve, i mungonin gjërat se si bëheshin proceset me njëra tjetrën. Dhe e treta, më thelbësorja, fitimi ishte skandaloz. Fitimi ishte aq skandaloz sa ky biznes nuk mund të kishte dot investim tjetër, nuk mund të bënte investim tjetër për rritje, sepse mezi mbante veten këmbë. Kujdes, produkti ishte i jashtëzakonshëm, ishte fantastik, ishte për tregun shumë i kërkuar. Vetëm nga menaxhimi i high ticket, nga paketimi high ticket, ky biznes po trapasonte 2-3 vjet. Neve bashkëpunuam, krijuam, ndërtuam profilin e klientit, ndërtuam strukturën organizative që këtij t'i bëj punë. Pra strukturën organizative në shërbim të klientit, jo në shërbim të biznesit familjar apo të mendësisë me që e filluam kështu, por në shërbim të klientit, në fokus klientin, dhe kur ti ke një strukturë që fatkeqësisht 95% e bizneseve nuk e kanë strukturë të orientuar drejt klientit, e kanë një lloj strukture kështu me mundësi, por jo si t'ja bëj klientit më të mirë dhe më thjesht. Dhe neve punuam bashkë dhe ai në 8 muaj shkoi nga 5 shifra, shkoi në 6 shifra. Nëse nuk më beson, kliko më poshtë, lë një takim, edhe unë do të ta tregoj, do të jap dhe numrin e telefonit që ti ta besosh të gjë. Okej? Kështu që mendo për strukturën organizative, mendo për modelin e biznesit. Nëse ky informacion të pëlqeu dhe mendon që ka ardhur koha tek biznesi yt të bësh një jump, të bësh një next level, atëhere kliko më poshtë, lër një takim dhe mbase mund të jetë një opcion që mund t'i japësh një mundësi biznesit tënd të rritet e të zhvillohet. Kliko më poshtë, të presë.